Duham për vete, po për nit gjithë si, si generat. E thash, kemi qenë shumë të varfër. Unë, do njëherë, kur e mendoj të u, prekëm shumë kur e mendoj, qështë nga kanë rritë prënë tonë? Prënë tonë kanë qenë paka shumë moshën tonë tash, kur kanë kur ka fillu përmbysja e madhe në Kosovë dhe kur janë largu nga puna. Dhe më thonë, në fazën që do duhej të ishte kulmi i karierës tyre, kulmi i zhvillimit tyre, edhe profesional, po edhe personal, ata janë balafaquar me sfidat mbjetesës. Janë largu nga puna, s'kanë marë rroga. Unë nuk e di asë që shemi ushqy, saktësisht. Edhe jo në mundu me nga kursy, unë e di nana, ndonë se profesoresh në universitet, filloj me punu me krabza, maroj ke gjempira, edhe i shqit ke pasaj gjempirat, mënyrë që me nga ble neve, mu e motrave, ndo një fustan, ndo një lodër, ushqim për shtëpi. Po kështu kanë qenë gjitha familjet atëherë në Kosovë. E ja ku jemi sot, është me gjithat një kalim i madh. Është shumë kalim i madh. Është i dendun, e ndo njëherë nuk jemi sot, duhet vedishëm se njëra e ka zënë tjetërën, edhe ka ndodhë shumë shpejt. Ka ndodhë shumë shpejt edhe ka ndodhë gjithë shka. Po një farë mënyre jemi si një gjenerat akullthyese, që thojmë. Dhe me thonë, na ka ra me e thyë akullin për shumë qka. Sidomos qenunit qikë, qenunit vajzë, qenunit grua, me qenë edhe një smëtare, për herë të parë me qenë në një deputete, ose një zëdhënëse, ose ambasadore, presidente, krejtë qka. Du me thonë, mire ke, gjithë qka ka ndodhë shumë shpejt, e sa që na nuk kemi pas gati kohme përbi kafshatën mas kafshatës, po kur kthesh prapa edhe sheh krejtë këta, me të vërtet bindësh që jo rastësisht jemi kalit ka që fortë. Sa të që ka qenë e vështirë krejtë ajo rrugë? Shumë e vështirë, po në të njëtën ku, unë e logariz vetën me shumë fatë, që unë, që më karo ahise, me jetu në këtë ku, edhe se për lirin që e gëzojmë sot, për të drejta që i kemi sot, edhe si gra, po paras gjithar si njerës, është luftuar gjatë në Kosovë, dhe generatat tëra nuk e kam po as dritën në fund të tunelit. Po ja që edhe ata kanë luftuar njëtë, si kurse që kemi luftuar ne, si kurse që jemi përpjekur ne. Mirë po ja që në momentin kër ne ishim të rinjë, u halo, jemi të reja, po u pjekën rëthonat që t'i vjelim frutet. Por shumë interesant pikrisht këto generata, dhe me thonë të pak thënë, shumica e nxënësave gjevdedode, që për shambull për e majnë me në generata, jam generata, ku jemi kemi qenë memli të unë, shumica për i tëne jënë sëtë shumë sukses shumë. Sin politikë, sin artë, në showbiz, dhe thëtë, nga një herë, pikrisht kjo më bënë me mendu, në qëfar kushte kemi jetu, nuk e di asë ku e kemi gjetë atë vullnet me ndru, unë menoj që njërë pave dishme e kemi manifestu andrat tona, dëshirat tona, edhe gjithë shka që kemi krejtë andrat tonë ka lidhë kur të ndreqet situata, kur të vjen liria. Në Kosovën e lirë. Në Kosovën e lirë. A i besim dhe shtana ka maj që mësmi i marë gjanat e si të mirë qena, po kjo periuda do të thëtë ti shumë herët kje je orientu ka politika, do të thëtë qka të ka bo, a ka qenë se na e kemi kalu nga një herë gjysën e ditës shkollës në mësim, gjysën protesta e tjere tjere, do të thëtë i mbajnë men krejt, ka një herë si me qenë dje. Po, qka të ka bo ty ndështa prej asaj kohë, prej një qike 15-16 veqare me orientu aqë herët, po mëne na e dim të rritë me një familje intelektuale, e përmende me një nonë profesoreshe cila përmbjetis ka sakrifiku e gjithë shka. Të thëtë, të regom ka të ka lindë ndështa dëshira për me u kyqë direkt në politikë, a ke pasë shumë që ka me thonë dhe ka qenë njëra jote për me shprej, me pasë zë, apo ka? Nuk është që unë kam bë atëherë një zgjidhje të kalkulume. Nuk është që kam thonë, okej, unë kam e umar me politikë. Nuk është që jam mule dhe kam e ndu gjatë dhe kam vendosë. Pa ka shumë rëthonat kanë qenë të tila, për mu atëherë dhe për shumicën për generatës time, angazhimi aktiv,
në politik, ka qenë formë mbijetesës. Pastaj, unë gjithmonë jam frymzu dhe jam inspiru prej projekteve që kanë qenë shumë atë mdoa se une vetë. Gjithmonë kam pas dëshirë me të qenë pjesë ndo një procesi shumë atë madhë se une vetë. Me luan, me pas një rol të vogël në një trashëgimi shumë të madhe që kam e imbjetu kohës dhe që kam i vendosë themelet e shtetit tonë. Kështë që vizion shumë i bukur, shumë i qartë. Këto kanë qenë motivet e mija, këto kanë qenë motivet e mija atër. Për më tepër që si fëmi, edukime në politik si e re, nuk e ka marrë vetëm prej librave. Edukime në politik e ka marrë edhe nga familia, e posaçërisht nga dajt, nga familia e nanës, edhe e babit gjithsesi, po dajt i kam pas, kanë jetu në një fshat malor në Drenic, në Radishev, është vendindja e Shote Galicës, edhe thënë të drejtën këto ambicjet për barazi i ka marrë aty ma shumë se kudo tjetër. Në Radishev, për shembull, gruat dhe burrat kanë denjur bashk në Odë, nuk a, edhe gruaja është trajtuar barabar. Shumë barabar. Kur nana, për shembull, i ka përfunduar studimet atëherë si vajzë e re, e para në të rajonin, i tërë fshati ka bo fest, kanë bo dasën, wow. Që një vajzë po krynë shkollë. Kështu që aty jam inspiruar shumë edhe me idejnë e lirisë. Atje gjithë është folë për luftë e utë. Atje gjithë kanë thonë që do të me luftu, do të mi marë armët. Nuk fitohet liria pa sakrificë. Vedijën politike, do doja, vedijën për angazhim e kam të kryuar gjatë kohës që e kam kalu në fshatë të dojtë. Edhe kanë qenë jarë zakonisht fisnik, shumë të qiltër. Fshatë malor, thashe, dhe shumë i paprekur prej ndikimeve dhe prej ekstremizmave të ndryshme, shumë të qiltër, shumë bujar, shumë solidar me njëri tjetrin. E mbaj mend si fëmi, kur vinte këmbaja në fshatë, për shembull, njëherë shkon të tazëm të shtëpia e Teutës, atër krejt fshatin mblidhej të Teuta, i ndihmon të Teutës, dikush e sil të bukën, wow. Dikush ujen, dikush... Pastaj vinte të une, të gjithë tjerët e kështu me ratë. Pra, me shumë solidaritet, me shumë dashuri, e zinte ko pas kohë, edhe vajlët e televizionit shqiptar, RTS-n, edhe dilke dikush me një... me një antin, diku naltë dhe blidhëshim të gjithë dhe shimnim lajme nga Shqipria. Shqyër të utë që nuk e kemi ditë në qëfar gjendje ka qenë Shqipria realisht. Po, ne e kemi idealizu edhe... Ne e kemi idealizu shumë edhe shqyër që nuk e kemi ditë gjendjen e vërtet në Shqipri, po flasë për vitet e 80-a, fillimin e vit, derisa pasaj u hap, dikur ma vonë dhe e pam. Ne kemi njohët veç prej televizionin që ka nga kanë ofrua dhe prej aty në filmave e vërtet, e vërtet, gjitha ta filma i kom po si fëmi. Grejt, disa prej të ne aloj më bajnë mend. E vërtet, edhe filma shumë të bukur për kontekstin kur janë realizu, po. Po du me thonë që vedijën politike, komptore, e kam kultivuar nga ajo kohë. Atje. Pastaj, gjithçka për mu ndodhi shumë natyrshëm, kur filloj lufta, kur filloj lufta armatosur, se unë, për mu vitet ma të rana, të ut, sigurisht lufta është shumë e rana dhe është e vrasht, po vitet që i kam parapri luftës armatosur, ka që kanë qenë jashtëzakonisht të rënda dhe shumë poshtruse për një si gjeneratë. Ne imbajmë e në shkollat e mbyllura, një poli.